Jemi rikthyer në studion e Kuovadis, me mua është bashkuar kryetari i Partisë Republikane, zoti Fatmir Mediu. Mirëmbrëma zoti Mediu, faleminderit që jeni në Kuovadis. Faleminderit juve. Javën e kaluar ju jeni drejtuar gjykatës kushtetuese me një kërkesë për sa i përket një nga vendimeve të Komitetit të Ekspertëve për të ndaluar grumbullimet me më shumë se 10 persona, duke përfshirë këtu edhe aktivitetet politike. E keni konsideruar një vendim të padrejtë dhe të njëanshëm. Shkom lejoj që s'pari edhe njërë të falenderoj nga zemra, do të thënë me sinqeritet të gjithë mjekët dhe personelisht shëndetësor që po përballen në luftën me Covidin. Janë vërtet herojnë dhe japin shpresë shumë njerëzve. Po ashtu duhet të theksoj që pandemia është një problem jashtëzakonisht i rëndë dhe i vështirë që po përballet gjithë shoqëria shqiptare, nga pikpamja mjekësore, por dhe nga pasojat në element tjerë. Pra nuk jam as pak neglizhent me situatën, por kjo nuk më bën që të mbyll syt përballë lirive dhe drejtave kushtetuese, sidomos detyrimet që ne kemi si shtet për t'i vendosur qytetarët dhe politikën në barazi përballë ligjit dhe përballë kushtetutës. Në Kushtetutën e Shqipërisë thuhet që të gjithë qytetarët shqiptar janë të barabartë përballë ligjit. Pra nuk thotë që kryeministri ka standard tjetër, kryetari i parlamentit standard tjetër, apo deputetët dhe përfaqësuesit e institucioneve qendrore dhe lokale. Pra të gjithë jemi barabartë përballë ligjit. Po ashtu, partitë politike janë institucione kushtetuese që formojnë logjikën e tyre politike në komunikim me qytetarët. Dhe për këtë duhet të jenë barabartë si pala në qeveri dhe pala në opozitë. Dhe po ju jap, do të thënë, disa vlerësime në raport me vendimin. E para vendimi thot qartë që ndalohet veprimtaritë politike. Thot ndalohen veprimtaritë mbi 10 veta, por po ta lexosh sipas drejtshkrimit shqiptar i ndalon të gjithë veprimtaritë politike, as me 10 veta. Nga ana tjetër, në një letër këmbim që ka zëvendësministrja e shëndetësisë, që është përfaqësuese Edi Ramës e ekzekutivit, në një kërkesë të ushtruar nga kryetari i Kuvendit, që është kryetari i institucionit kushtetues nga më të rëndësishmit në vend, dhe këtu ka ardhur puna që institucioni kushtetues të ndërvaret nga ekzekutivi dhe ky është absurditet. Përgjigjja është që po, parlamenti mund të mblidhet kur të dojë dhe sa herë të dojë, vetëm të respektojë rregullat e Covidit. Po ashtu keni parë aktivitet. Pra më shumë se 120 veta që janë në parlament. Më shumë se 120 veta që janë. Po të marrësh konsiderat edhe aktivitetet e kryeministit apo drejtuesve të nivelit lokal, duket qartësisht një mos respektim i rregullave nga autoritetet qeveritare, një fushat politike disproporcionale. Pra kërkohet që qeveria bëj ç'të mund dhe të fusë në shtëpi opozitën që të mos merret me edhe qytetarët që të mos merren me liritë dhe drejtat e tyre dhe me aktivitetin elektoral. Jemi në proces elektoral dhe kjo është e qëllimshme. Dhe për gjykimin tim krijon një precedent shumë të rrezikshëm, sidomos tani që po i afrohemi zgjedhjeve, që të mos lejohet bëhet një fushat elektorale normale dhe për më tepër të diktohen forma virtuale të cilat nuk kanë të bëjnë me demokracinë dhe standardet demokratike, për të imponuar ndoshta edhe një votim tjetër që nuk ka të bëjë me procesin normal të votimit dhe manipulimit që është bërë zgjedhjeve nëpërmjet bandave kriminale, korrupsionit, intimidimit dhe blerjes votës, ndryshimeve kushtetuese dhe ndryshimet të kodit në mënyrë të njëanshme nga Rama, të shtohen dhe këto elementë tjerë, të cilët e bëjnë të pamundur jo vetëm fushatën elektorale, por dhe angazhimin dhe pjesëmarrjen qytetare në procesin e votimit. Zoti Mediu, një thoni që ka një dy standardizim në këtë vendim, sepse është ndryshe duke funksionuar qeveria dhe pushteti lokal dhe ndryshe opozita. Ishte një vendim juaj për të shkuar në gjykatë kushtetuese, i konsultuar me partitë e tjera të opozitës, pra pse ishte vetëm Fatmir Mediu dhe Partia Republikane që shkojnë në gjykatë kushtetuese dhe jo opozita e bashkuar? Kur dëmtohet opozita? Atëherë, unë kam ngritur këtë çështje edhe me kolegët e tjerë të opozitës. Por secili shikon se ku është risku ndoshta dhe çfarë është e vlefshme. Për mua risku më i madh është kur shkatërrohet thelbi i funksionimit kushtetues të vendit dhe sidomos liritë dhe drejtat e qytetarëve. Kushtetuta është shkruar për mbrojtjen e liritë dhe drejtat e qytetarëve, dhe jo për liritë dhe drejtat e qeverisë, është për të kufizuar abuzimin e qeverisë dhe institucioneve qeveritare dhe atyre politike mbi drejtat e qytetarëve. Dhe ky është një moment i një shkelje flagrante dhe krijimi i standardeve dyfishe. Se sa vlerë ka kjo për një parti politike tjetër të opozitës, apo sa nuk ka, kjo është çështje e gjykimit të tyre. Por nga ana tjetër, si gjykimin si qytetar, por dhe duke qenë 30 vjet në politikë, duke vlerësuar që duhet kemi një sistem dhe një shtet funksional kushtetues, mendoj që është një çështje preokupante dhe kërkohet patjetër që të merret një vendim në raport me këtë çështje. Po ju kujtoj dy momente. Së fundmi në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ku Covidi po ashtu është një ngjarje e rëndë dhe besoj që ka një standard tjetër demokratik. Guvernatori i New Yorkut dhe guvernatori i Kalifornisë morën vendime për mos lejuar që të organizoheshin aktivitete fetare
te një numrit caktuar. Gjykata e lartë e Shtetit Bashkuar të Amerikës, që besoj ka një standard vlerësimi kushtetues shumë herë më të mirë sa gjykata apo Edi Rama apo ku diun zëvendësministria e Shëndetësisë, i hodhën poshtë këto vendime, si cënimet lirive dhe të drejtave. Këtu jemi në një situatë akoma dhe më flagrant. Po ju pyesën, u ndalua fushata elektorale në Maqedoni gjatë Covidit, u ndalua fushata elektorale në Amerikë gjatë Covidit, në qoftë se ti i heq mundësinë për të bërë fushatë elektorale për të komunikuar me qytetarin, ke prishur thelbin e demokracisë shqiptare. Ne jemi demokraci parlamentare, që do të thotë qytetarët delegojnë autoritetin e tyre në kuvend nëpërmjet njerëzve që duhet i njohin të komunikojnë me ta, jo në mënyrë virtuale. Me këtë do bëjmë në fushatë virtuale, si do bëjmë komunikim elektoral, me Vermoshin, me Konispolin, ku me nuk ka internet, nuk ka linja telefonike. Edhe si kur të ketë, ne duhet dim se kush janë njerëz që duhet shkojnë në kuvend, si një raport pajtimi, mendimit të qytetarëve me ata që konkurrojnë. Për më tepër unë besoj që kjo është një lëvizje tërësisht diabolike e Edi Ramës, sepse Edi Rama shkatroi konstruktin e shtetit shqiptar, kushtetutshmërinë e shtetit shqiptar, krijoi bindjen të gjithë secili brenda Partisë Socialiste dhe në opinionin publik që ka vetëm njëri në qeveri dhe ky është Edi Rama. Dhe pjesa e njerëzve të cilët nuk e duan këtë lloj funksionimi i rrin larg politikës. Po ashtu shkatrimi i ekonomisë shqiptare bëri që mbi gjysmë milioni shqiptar, profesionistë, njerëz të aftë të ikin nga Shqipëria. Dhe një pjesë tjetër janë në vulnerabilitetin e tyre ekonomik të prirur që të shkojnë tek blerja e votës ose indiferenca karshi politikës sepse nuk e shikojnë të vlefshme. Tani po shton dhe një element tjetër që është frika karshi jetës për t'i mbyllur shqiptarët në shtëpi. Dhe kjo do të thotë që ne duhet të shpëtojmë pandemisë nga pikpamja shëndetësore, po të vuajmë një pandemi e cila do të jetë shkatërruese për vendin dhe për institucionet shqiptare, që është pandemia e regjimit korruptuar të Edi Ramës. Zoti Mediu, ju referuat Shteteve të Bashkuara të Amerikës, në fakt prokurori i përgjithshëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës e konsideroi izolimin si skllavërim të dytë. Në fakt, në Shqipëri ju jeni drejtuar gjykatës kushtetuese, po ajo është një organ jo funksional për momentin. Duhet kishte një zë më të fortë gjatë gjithë kësaj periudhe nga opozita. Shiko, po ta marrim pikpamje globale. Edhe për sa i përket shkeljes së drejtave të njerëzve. Po ta marrim pikpamje globale, do të thonë trajtimi i pandemisë ka pasur diskutimet e veta. Do të balanca ndërmjet izolimit dhe zhvillimit. Edhe efekteve të jashtëzakonshme në ekonomi. Një miku im, që është drejtori World Food Organization, që morën dhe çmimin Nobel, David Beasley, në Këshillin e Sigurisë në Kombet e Bashkuara ka deklaruar që pasojat e vdekshmërisë nga rënja ekonomike dhe mos zhvillimi ekonomik për shkak pandemisë do të jenë jashtëzakonisht të mëdha dhe numërohen pritet deri në 30 milion viktima. 9 milion janë çdo vit nga uria. Në 30 milion pritet nga 9 milion. Dhe e ka këtë, do të një nga diskutimet që është bërë dhe vlerësuar. Dhe çështja është duhet gjetur balanca e drejtë. Dhe të gjitha vendet janë përpjekur të ruajnë një lloj balance, pra kufizimit, mbështetjes ekonomisë dhe biznesit dhe sidomos stresave të nevojë, gjë që nuk ka ndodhur në Shqipëri. Në Shqipëri kemi pas gjatë periudhës parë një izolim total, biles me tanke, me policë në rrugë, sikur do të thënë armiku do ishte një armik i dukshëm e duhet patjetër t'i përballojë me këto mënyra ushtarake. Biles pasaj arritëm te absurditeti ku kryeministri thoshte njëherë duhet dalin burrat, njëherë gratë, njëherë plejt, njëherë do gjatë ditës nuk lejohej që dilje tek liçeni artificial, sepse s'kishte Covid gjatë natës, do të thënë dilte si diversan natën Covidi dhe duhet ta ndalonte. Pra është një lloj si themun marrije e njerëzve që besojnë që mund të kontrollojnë dhe mund të vendosin mbi jetën tonë si të mendojnë ata. Unë jam i prirur dhe besoj vlerësimin e mjekëve, vlerësimin e atyre që merren me shkencën e pandemive për të vendosur kufizimet mjekësore dhe shkencore të gjithë secili, maska, distancimi social, të gjitha elementet që na bëjnë të mbrojmë veten dhe të mbrojmë njerëzit afër nesh, për të mos krijuar efekte negative në pandemi. Por nga ana tjetër, mos harrojmë që kufizimi i lirive dhe të drejtave nuk është e lehtë për ta rikthyer. Qofse njerëzit fillojnë dhe mësohen me të keqen, me kufizimin e lirive dhe të drejta, do të jetë pasaj një kohë tjetër për t'i rifituar ato. Dhe ne jemi shoqëri që kemi vuajtur këtë. Do të kufizim lirive dhe drejta derisa arritëm në një sistem diktatorial që kontrollonte gjithçka. Prandaj në shqetësimin tim dhe besoj duhet jetë shqetësimi absolut i opozitës, është që ne duhet dim të japim një përgjigje kësaj situate. Kë ka synim kryesor sot opozita? Garantimin e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Si mund të garantohen zgjedhje të lira të ndershme me një kod manipuluar, me një kushtetutë manipuluar, me njerëz të inkriminuar në fushat, me intimidim votuesish, me blerje votash, me korrupsion, me përdorim administrate, nëpërmjet politikës virtuale apo votimit virtual. Sepse sot ka dalë teori e re që emigrantët mund votojnë nëpërmjet platformës e-Albania. Platforma e-Albania është një platformë në duart e qeverisë.
Dhe nuk mund më mbush mendin kërkush që qeveria është e prirur për zgjedhje lira të ndershme. Dhe këto platforma kanë element tyre që mund të bëjnë që procesi të jetë shumë deficitar. Është deficitar në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ka krijuar shumë debate, diskutime. Jo më në një vend që është provuar që manipulohet në mënyrë të vullnetshme, duke filluar nga kryeministri siç është Shqipëria. Zoti Mediu, ju e dini që gjykata kushtetuese është jo funksionale dhe dosjet të cilat presin aty janë mbi 100. Pse ju drejtuat gjykatës kushtetuese në këtë moment? Prisni realisht që të shprehet në lidhje me këtë çështje apo ishte një kërkesë që ju e drejtoni edhe për të ngritur pak zërin edhe për të ngritur edhe alarmin për ato çka pritet që ndodh pas 4 muajsh në Shqipëri? E para sepse unë përpiqem të jem institucional, e si individ, e si kryetar partie, e si Parti Republikan. Gjykata kushtetuese është ajo që diskuton pikërisht cënimin e lirive dhe të drejtave. Kishte diskutimin për ta çuar në gjykatë administrative. Në konsultime juristë ishte pikërisht gjykata kushtetuese. Po ashtu, gjykata kushtetuese ka një hap të parë para se të kalojnë vendim. Shkon në dhomën konsultative dhe unë shpresoj që numrat janë për ta çuar në dhomën konsultative për ta çuar për gjykim përfundimtar. Përveç asaj shpresoj që gjykata kushtetuese ndërtohet sa më parë. Megjithëse ka 4 vjet që s'ka gjykatë kushtetuese dhe po ju them është një nga goditjet më të mëdha që ka marrë sistemi kushtetues në Shqipëri, sepse i ka dhënë mundësi kryeministrit, parlamentit të bëj ligje antikushtetuese, vendime antikushtetuese korruptive në dëm të interesit qytetarëve, në dëm të interesit kombëtar. Janë me shumicë, nuk janë 1 edhe 2. Dhe mungesa e gjykatës kushtetuese ka sjellë një situatë tërësisht absurde. Biles ne jemi në një situatë ku Edi Rama mund deklaroj veten, e kam thënë në inform shaka edhe mbret. Dhe nuk ka kusht ta pengoj nga pikpamja kushtetuese institucion që ta frenoj. Sepse qytetarët nuk mund përballen me Edi Ramën, sipas një logjike. Po nga ana tjetër do të thonë gjykatë s'ka, institucioni ta frenojnë nuk ka. Atëherë marrim një rast supozuar. Edhe konstitucionalistët që flisin kur u hartuar reforma edhe në rast të abuzimit drejtës votës në mënyrë fare flagrante të hapur, siç është bërë me ligjet. Si do veprojmë ne? Prandaj them që përveç rrugës institucionale, që opozita e ka domosdoshme dhe shpresoj që të ngrihet gjykata kushtetuese, ne të organizohemi në çdo qendër votimi për të identifikuar votuesit, për t'i çuar ata për të votuar dhe për të garantuar zgjedhje lire ndershme. Përndryshe Shqipëria nuk mund të ketë ardhmë. Kjo është detyra primare që ka opozita shqiptare. E kuptoj. Zoti Mediu, ju ndërkohë vazhdoni takimet me elektoratin, le të themi me grupet e interesit gjatë kësaj periudhe? Padyshim që i vazhdojmë takimet, por çfarë ka? Ky vendim ka sjellë dhe një pasojë tjetër. Shumica e bizneseve janë nën presion e qeverisë për shkak të gjobave të larta që mund i vendosen atyre, dhe një pjesë e individëve të cilët duan të marrin pjesë në aktivitete politike tashmë janë ndërmjet presionit që mund të gjobiten nga njëra anë nga ana e shtetit dhe dëshirës për të angazhuar në politikë. Pra, në një shoqëri e cila është e zhgënjur nga qeveria, nga ekonomia, nga perspektiva europiane, sepse Edi Rama ka dalë kundër Europës dhe kundër shqiptarëve, ne duhet të motivojmë edhe në një pikpamje tjetër që është një kosto të madhe për ta për të hyrë dhe për marrë pjesë në aktivitete politike. Mirë, po nëse nuk reagojnë ata dhe nuk e ngrenë zërin ata, sepse në fakt qytetarët duhet ta kuptojnë fuqinë që kanë, edhe bizneset duhet ta kuptojnë fuqinë që kanë. Padyshim, por besoj që qytetarët nuk mund të drejtojmë gishtin karshi qytetarëve. Do përgjegjësia është e shtetarëve dhe politikës. Shiko, ka një pjesë të deklarata e pavarësisht Shtetet Bashkuara të Amerikës që është jashtëzakonisht e rëndësishme, që thotë ne i mbajmë këto të vërteta si të vetë shpjegueshme, pra dhe kushdo me shkollë pa shkollë i kupton. Të gjithë njerëzit kanë lindur të barabartë dhe janë veshur nga krijuesi me drejta të patjetërsueshme, ndërmjet tyre është jeta, liria dhe ndërtimi i lumturisë. Dhe vazhdon, prandaj ndërtojnë qeverinë që të mbrojnë dhe të shërbejnë këtyre drejtave. Dhe në rast se qeveria nuk i mbron apo del kundër këtyre drejtave, qytetarët duhet ta largojnë qeverinë ose ta përmbysin atë. Dhe ky është roli i opozitës, që ndërtoj frymën e qytetarëve në mbrojtje e lirive të drejtave. Nuk ka logjik politika e opozitës për të shkuar drejt qeverisë. Thjesht për shkak se pse jemi në opozitë do vi kushtetin. Rotacioni duhet të ndodhë. Rotacioni në thelb duhet përmbaj element të rëndësishëm që kanë të bëjnë me jetën e qytetarëve. Dhe në radhë parë garantimi i lirive dhe të drejtave. Është koha për një revolucion tjetër politik, të ndërtimit të shtetit funksional të së drejtës që respekton liritë dhe drejtat e qytetarëve. Nuk mundet politika të jetë pronare mbi ligjet, mbi kushtetutën, mbi çdo gjë, mbi jetën dhe liritë e qytetarëve. Ne nëse se ndryshojmë këtë koncept, nuk mund ndërtojmë një raport drejt me qytetarët shqiptar. Cilat janë reagimet e qytetarëve në takimet që ju zhvilloni me ta, sepse po lexoja ditën e dieshme në disa media, në fakt jo kryesore, të cilat thoshin Fatmir Mediu, thyen rregullat e Covidit, zhvillon takime elektorale, edhe pse nuk lejon aktivitetet politike. Po mirë, unë përgjigjen kam ndryshe, atëherë duhet patjetër të lëmë aktivitetet elektorale
do në t'i lëmë aktivitetet politike, mos takojmë me qytetarët, do mos të kryojmë raport me ta dhe të lëmë që Edi Rama të vazhdoj mashtrimin e tij. Atëherë pyetja për të gjithë ta mediatik të mëdhenj është pse parlamenti duhet mblidhet në një sallë të mbyllur? Pse? Në më shumë se 100 veta. Çfarë ndryshon parlamenti nga qytetarët? Pse kryeministri duhet bëj aktivitete mbi 50-60 veta dhe politika jo? Pse kryetarët e bashkive mund t'i bëjnë këto aktivitete në mënyrë të përditshme dhe jo? Pse aktivitete sociale organizohen në sallat mbyllura dhe politika jo? Pra duket që ka një prapavit qartë politike. Dhe përgjigjja ime për këta është boll i shërbyet keqes. Boll i shërbyet manipulimit dhe mashtrimit që po ndërton Edi Rama për të krijuar presion dhe frikë mbi politikën dhe mbi qytetarët. Absolutisht jam dakord që të përcaktohen rregullat e distancës sociale, të maskës e çdo gjë dhe t'i vendosen si kusht partive politike, siç duhet t'i vendosen si kusht kryeministit, si kusht parlamentit, çdo njeriu që merret me jetë sociale apo çdo institucioni. Po kurrë në kurrës nuk mund vendosim në mënyrë abuzive se kush duhet ka të drejtë dhe kush s'ka drejtë. Lirinë dhe drejtën nuk ma ka dhënë as media online, as Edi Rama. E kam fituar në vitin 1990 në përplasje me baballarët e Edi Ramës. Zoti Mediu, sa pritet që do të ndikojë situata e COVID-19 në zgjedhjet e 25 prillit në këndvështrimin tuaj? Kështu si po ecin situata deri tani, zhvillimi deri tani? Kemi na ndajnë vetëm 4 muaj, diçka më shumë se sa 4 muaj. Kemi sinën e dimrit para dhe pyetja që çdo qytetar bën vete sa afrohet fundjava është do mbyllemi apo jo? Çfarë do të ndodh me masat? Edhe ajo që pritet është që të paktën duke parë edhe zhvillimet nuk do të ketë një liberalizim, por mund të ketë edhe një shtrëngim kur të bien dhe virozat e tjera dhe gripet. A mendoni se gjithë kjo situatë do të ndikojë në 25 prill? I trëmbeni se mund të ndikojë? Unë them që padyshim që do ketë ndikimet e veta dhe ne duhet përballemi gjithmonë na bie që të përballemi ndërmjet këqijash. Pra frikës pandemisë dhe një regjimit korruptuar që po kthehet një pandemi, do të thonë për një kohë gjatë në jetën tonë politike, institucionale, një shkatërrim total të atyre vlerave që jemi përpjekur të ndërtojmë këto kohë, me të mira dhe të këqijat e veta. Dhe ky është pozicioni që duhet marrë opozita. Çfarë frymëzon? E keqja është e dukshme. Ajo që duhet frymëzoj opozita është diçka tjetër, një lëvizje mbar qytetare për t'i bashkuar shqiptarët, e para për të orientuar drejt në interesin e tyre kombëtar, e dyta për të orientuar drejt në raportet që ne kemi për të bërë vend antar i Bashkimit Evropian, ndërtimi i ekonomive familjare dhe ekonomisë tonë kombëtare dhe reformat që rëndësishme. Pra duhet së pari që opozita të jetë e qartë dhe duhet përcaktojë qartësisht kush është qëllimi dhe synimi i saj, programi i saj qeverisës. Qofse Partia Demokratike ka një program të mirë të konsultuar me CDU-n, duhet ta konsultojë këtë me koalicionin dhe mendimet e koalicionit për të pasur një raport kontraktual me qytetarët shqiptarë. Kjo është kontrata që do bëhet 1, 2, 3, 4 për balë mashtrimit të Edi Ramës duhet ketë një gjë reale të prekshme nga qytetarët. E dyta shumë e rëndësishme, mendoj për të pasur frymëzim në jetën politike, është për të mos e konceptuar qeverinë si pronë të leadershipit politik të opozitës, por si një përfshirje të elementeve me integritet profesional, politik e edhe moral, njerëz që kanë mbaruar brenda dhe jashtë vendit, për të bërë pjesë e garës tonë elektorale, por sidomos e administrimit. Pra një qeverisje që nuk është thjesht për politikën e opozitës, por një qeverisje që është për interesat e shqiptarëve dhe me shqiptarët. Dhe për më tepër pasaj edhe marrëdhëniet e domosdoshme elektorale për të garantuar mbrojtjen e votës në çdo qendër votimi. Është vonë opozita? Unë nuk do them që është vonë, por çdo minutë që kalon është në dëm të qytetarëve shqiptarë. Dhe kur është në dëm të qytetarëve shqiptarë është dhe në dëm të opozitës. Her pas here kemi dëgjuar nga opozita që nuk ka përcaktuar ende çështjen e listave, nëse do të garojë me një listë, me disa lista, nëse të gjitha aleatët do të jenë së bashku apo do të jenë të ndryshme, dhe kjo në emër të maksimizimit të votave. Vazhdoj të bëj pyetjen, a është vonë edhe në këtë pikë pra qytetarët që kanë vetëm pak kohë për të përcaktuar dhe në këtë situatë duhet jenë akoma edhe më të qartë se mund të shkojmë drejt asaj rruge online që ju përmendët pak më parë. A duhet ta kishim të qartë tashmë? Atëherë, nëse do t'i referohem dëshpërimit të madh që kanë shqiptarët përballë një qeverisje të korruptuar, përballë do të një presionit të vazhdueshëm mbi jetën e tyre, lidhur kjo pastaj dhe me ekonominë dhe me situatën e Covidit, çdo ditë është gjithmonë në dëm të tyre, pra çdo ditë që kalon e pa organizuar, e pa motivuar, është në dëm të tyre. Por e them edhe një herë, nuk është e rëndësishme se si dalim ne në formulën elektorale. E rëndësishme është si bashkojmë veten si faktor politik dhe si bashkojmë me këta faktor politik gjithë shoqërinë shqiptare. Eksperiencat e opozitarizmit në Shqipëri kanë provuar që kur ne kemi ditur të bashkojmë veten tonë qëllim dhe program të qartë politik dhe qeverisës, pastaj të përfshijmë në angazhimin tonë dhe njerëz që nuk na kanë pëlqyer
për arsye nga më të ndryshme, por sidomos të frymëzojmë që të bëjnë pjesë e angazhimit tona njerëz në të gjithë hapësirën ku jetojnë shqiptarët, brenda dhe jashtë Shqipërisë, për të vazhduar pastaj me aktivitet elektoral më të qëndësishëm, ne kemi qenë të suksesshëm. Lulzim Basha, Aldo Bumçi, Majlinda Breku e shumë tjerë erdhën politikën e opozitës jo për asaj kohë, jo për shkak të karrierës, po për shkak që të gjykimit asaj kohë, sidomos zoti Berisha, për gjykuar që politika dhe qeverisja duhet të kalonte atë që çfaqte opozita deri në ato momente. Duhet patjetër të ishte përfshirëse me element të rinj dhe me element vlefshëm. Dhe kjo duhet ngritur në një standard në një nivel tjetër sot. I mungon kjo sot Partisë Demokratike pra përkundrazi, ndërsa do flisnin për atë kohën e dikurshëm të 2004-2005-s, kemi emra të rëndësishëm nga Partia Demokratike, të cilët gjatë këtyre 7 viteve janë larguar, Josefina Topalli, Astrid Patosi e të tjerë. Atëherë, opozita e këtyre 30 vete ose djatha në raport me të majtën është pa diskutim një histori e jashtëzakonshme suksesi, si në leadership edhe në vendimarrje edhe në arritje kombëtare. Dhe po lëvizja studentore data 8 është nesër. Jemi nesër, po. Do të thënë, ajo frymëzoi Partinë Demokratike dhe djatën shqiptare. Për më tepër e hapi Karshi Perëndimit, zhvilloi elemente e parë të ekonomisë tregut, e bëri Shqipërinë vëndantar të Këshillit të Evropës, e bëri vëndantar të NATO-s, liberalizoi vizat, përcolli kërkesën për marrëveshje stabilizim asociimit. Të gjitha këto kanë qenë arritje të djatës shqiptare dhe të një leadershipit i cilin unë e vlerësoj maksimalisht që ka qenë zoti Berisha. Dhe brenda saj nuk është thjesht vetëm histori e shkruar, por janë njerëz cilët kanë kontribuar në të gjitha nivelet, në qendrat e votimit, në pushtetin lokal, në pushtetin qendror, në parlament, në qeverisje. Ky është një historik vlerash politike dhe njerëzore i cili përbën një potencial të jashtëzakonshëm të Partisë Demokratike, duke përfshirë dhe leadershipin e ri që ka Partia Demokratike. Pra duhet bashkojmë të gjithë të marrëdhënie për të vazhduar në një marrëdhënie më të qëndësishme me të gjitha të pjesë që unë thash duhen përfshirë dhe opozitare, dhe brenda kësaj duhet shikojmë që diferencat tona personale kanë vlerë shumë herë më të vogël se sa qëllimi që duhet të ketë e djata shqiptare. Po nëse ky bashkim nuk ndodh, a pritet që kjo mund ta penalizojë opozitën në zgjedhjet e 25 prillit? Edi Rama ka pas një qëllim që opozita të përçahet. Dhe ne nuk mund t'ja bëjmë këtë shërbim Edi Ramës. Dhe ju kum përmendët disa nga autoritetet të cilët unë kam pas kolegë dhe kam vlerësimin maksimal në gjithë të rrugtim 30 vjeçar që kemi njëri tjetrin, që kanë krijuar parti politike, dua të them që partitë politike nuk mund të jenë pronë, në kuptimin që secili ka lirinë dhe drejtën për të pasur mendim ndryshe dhe të krijojë një parti politike. Ajo që duhet na shtyjë është qëllimi i përbashkët. Dhe qëllimi i përbashkët në gjykimin tim nga pikpamja elektorale është që të gjitha votat duhet synohen që të kthehen mandate. Në qoftë se ne bëjmë një politikë elektorale ku votat tona nuk kthehen mandate dhe ikin djatës, ato shkojnë 2 fish favor të Edi Ramës. Pra ka hapësirë për të bashkëpunuar. Historia nga viti 2001 deri në 2005 është një histori që duhet lexuar dhe vlerësuar siç duhet, si nga kolegët e mi që kanë krijuar partitë të reja, edhe nga leadershipi politik aktual i Partisë Demokratike. Pse? Në vitin 2001, zoti Berisha e filloi më parë, arriti të bashkojë në një koalicion të gjithë djatën, e cila u përfaqësua në parlament. Mëtej vazhdoi dhe hapi Partinë Demokratike karshi disa figurave të cilat e kishin antagonizmin me Berishën në ekstrem, siç ishte zoti Imamin, atko zoti Zogaj, zoti Ruli, zoti Pashko, figura zoti Ceka, të gjithë ta filluan dhe u bën pjesë e marrëdhënies tonë, por jo vetëm thjesht si aleat apo si individ, por si gjykime në atko me atë lëvizjen Shqipëria në udhkryq, në zgjedhjen e Presidentit të Republikës, në ndërtimin e një koalicioni të qëndësishëm opozitar. Pra të gjithë u kthyen në një vlerë politike dhe qeverisëse mbrapa. Pra nuk kishin marrëdhënie të momentit. Për më tepër, pastaj ne vazhduam e një qasje tjetër në raport me njerëz të rinj si zoti Basha, që përmenda Bumçi, Bregu e tjerë, për të bërë pjesë e aktivitetit politik, elektoral edhe qeverisës të djatës. Dhe kjo duhet ngritur tashmë në një standard tjetër, biles edhe një aktivitet shumë intensiv ndërkombëtar, që nuk mbyllej brenda Tiranës. Kapi të gjitha qendrat e vendimarrjes europiane dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra kjo histori besoj që ne kemi mundësinë për ta ngritur sot në një kualitet tjetër marrëdhëniesh. Pra i takon zotit Basha të shtrirë dorën në bashkëpunimin në këtë moment? Për mua është gabim që themi që e ka Basha. Pa i kryetari i partisë më të madhe opozitare. Unë nuk jam kryetari i partisë më të madhe të opozitës, por kam 30 vjet në politikë dhe po ja u them ju këtu edhe kam thënë në vende të tjera. Në qoftë se Partia Republikane do jetë përballë alternativës, ketë 20 deputet dhe Edi Rama të jetë kryeministër, apo të ketë 2 deputet, apo dhe 0, dhe ti ke Edi Rama nga kryeministër, do zgjidhja këtë dytën.
Sepse ky është një nga problemet më të mëdha që ka vendi sot. Që s'kemi kuptuar këtë, nuk kemi kuptuar asnjë gjë. Ka të meta mes nesh, pa dyshim që ka të meta. Asnjëri nuk është perfekt, vetëm Zoti është perfekt. Dhe në këtë pikpamje është e rëndësishme që ne të përpiqemi ndërtojmë sistemin e kontrollit të balancës brenda opozitës, që asnjëri të mos ketë autoritetin që nuk i takon, apo të mbi vendoset mbi atë që ne nuk duam. Pra në këtë pikpamje unë jam dakord që ne duhet shikojmë si duhet funksionojmë, jo vetëm se çfarë bën Basha, por se çfarë bëjmë dhe ne. Ju më pyetët mua pak më para, pyetët Partinë Demokratike për të shkuar në gjykatë kushtetuese? Jo, nuk e pyeta. A e kam pyet Partinë Demokratike për aktivitetin që bëjnë? Jo, nuk e pyes. Sepse duhet funksionojmë mirë si individ, si forca politike, për të kërkuar çka është më e mira për vendin dhe të kërkojmë këtë përgjegjësi dhe partive të tjera. Dhe besoj që brenda kësaj marrëdhënie mund ndërtojmë atë që është më e mira. Secili duhet mendojë që ka vlerë, jo duke kërkuar, por duke ndërtuar. Zotë Mediu, ju jeni aleati kryesor, më besnik i Partisë Demokratike në këto 30 vjet. Si ju duket Partia Demokratike në ditët e sotme, nëse hedhim syt edhe nga shkuara, ju i referuat momenteve të rëndësishme gjatë Partisë Demokratike? Shiko, unë kam një histori marrëdhëniesh jo vetëm thjesht me lidershipin e Partisë Demokratike, po për shkak të koalicionit, për shkak të aktivitetit politik, ajo që më vlen mua më shumë se çdo gjë tjetër është ai demokrati i thjeshtë dhe republikani i thjeshtë, të cilët na kanë dhënë mundësi që drejtojmë parti politike, pra të jemi në një nivel tjetër hierarkisë, po flas politike dhe sociale, na kanë dhënë mundësinë për të bërë ministra, na kanë dhënë mundësinë për të bërë deputet dhe kanë qenë gjithmonë në pritje të asaj çka krijojmë ne. Dhe kjo ëndër e tyre nuk duhet prishur. Kjo është shumë e vlefshme për mua sa raporti thjesht personal me lidershipin politik të Partisë Demokratike. Si e shikojnë sot Partinë Demokratike? Një parti e cila ka individ intelektual që duhet patjetër që ta shikojnë Partinë Demokratike si një marrëdhënie e sotme, një marrëdhënie historike dhe sidomos perspektive. Dhe perspektiva duhet jetë ndryshimi i këtij regjimi të korruptuar dhe ndërtimi i një shteti funksional. Kjo është detyra. Nuk ka rëndësi se kush është në karrigen e deputetit apo në karrigen e ministrit. E rëndësishme është çfarë i ofrojmë shoqërisë shqiptare me ndryshimet politike të pritshme. Emrat të cilët janë larguar nga Partia Demokratike e konsiderojnë atë si partinë e Lulzim Bashës, pra aty kanë ngel shumë pak nga Partia Demokratike dikurshme. Po nga pak nuanca të tilla kemi pas gjithë ne, do të thonë secili kur ka qenë diku e kemi konsideruar si tonë. Pra, ta shohim këtë si një lloj mentaliteti shqiptar. Por nëse konstatohet kjo, atëherë çështja është si do ta ndryshosh. Të ecësh me idenë që nuk mund ta ndryshosh, do të thotë që pranosh falimentimin. Nuk e ndryshonim dot, prandaj kemi krijuar parti të tjera. Absolutisht që asnjëri nuk e të drejtën as kujt për të krijuar parti tjetër. Por me këtë formacion, me këtë besim që merr nga votuesit, është për ndërtuar atë që është e të tërve në shërbim qytetarëve shqiptar. Në mënyrë të fraksionuar, unë kam vështirë të besoj dhe të kuptoj që mund të ndodhë. E ka provuar Partia Republikane me Djatën e Bashkuar, nuk ka funksionuar. E ka provuar LZHK-ja, nuk ka funksionuar. E ka provuar Poliliris me ish-kryeministin Meks, nuk ka funksionuar. Çështja është si do bëhet funksionale dhe çfarë dallon sot nga ajo që ka kaluar si histori. Unë gjithmonë historinë e shikoj si një gjë shumë të vlefshme për të arritur në një përfundim të drejtë politik. Mbase jo gjithmonë vlen, por besoj që historia na mëson çfarë janë hapat e dur dhe çfarë janë hapat jo dur. Dhe unë prandaj përmenda historinë politike të 2001-2005-s, që ka qenë një opozitarizëm i ndërtuar në një nivel, do të thosha, jashtëzakonisht mirë të raporteve të brendshme, raportet ndërkombëtare dhe besimit me qytetarët. 2005-a ka qenë shpresë, ka qenë besim. Padyshim që kishte një lidership fort që zoti Berisha, që metonte edhe raportet dhe besimin, por kjo pastaj krijonte valencë për gjithë secilin nga ne tjerët, edhe për partitë politike që ne përfaqësonim. Sa përqind e kësaj shpresë dhe këtij besimi është në fund të 2020-s, fillim të 2021-s, ku qytetarët kanë më shumë se sa kur nevojë për shpresë dhe për besim? Shiko, ka pasur në kohën e luftës dytë botërore, Churchilli shkon në një universitet dhe ka qenë fjalimi më i shkurtër që njihet në historinë botërore. Kur vajti do të ishte në kohën më të keqe Britania, edhe u qua dhe tha, never give up, never give up, never give up. Unë nuk heq dorë për të bërë më të mirën me kolegët e mi, nuk kam asnjë paragjykim, asnjë nga ne nuk është perfekt. Ajo që duhet ndërtojmë është një gjë sa më reale dhe sa më e mirë për interesin e qytetarëve shqiptarë. Zoti Mediu, rikthehemi edhe një herë tek listat. Partia Republikane. Zoti Mediu, aleati më besnik e theksoi edhe një herë i Partisë Demokratike në këto 30 vite. Do donte që opozita e bashkuar, duke përfshirë të Lëvizjen Socialiste për Integrim, të ishte në një listë vetme, do të maksimizonte kjo votat, apo duhet të ketë dy lista, duke u parë kjo si një strategji për të siguruar më shumë? Cila do ishte rruga më e mirë? Më idealja do të ishim në një listë. Ju pak më parë thatë si optimizohen votat. Ne jemi një koalicion opozitar nga e majta në djathtë.
Pra e para njëherë duhet kemi një qëllim politik të përbashkët, që unë tash një platformë të përbashkët qeverisë. Pastaj në një trup e cila te kalon atë çka shfaqim ne si lider opozit, pra nuk kemi qeverisje për interesin tonë. Dhe pastaj është padyshim ajo që thoni ju, do kush duhet jetë formula elektorale. Unë kam folur edhe me zonjën Kryemadi edhe me kolegë tjerë. Shiko, ajo që duket më e mundshme është një koalicion me 2 lista, por që duhet kombinojë sidomos në zonat caktuara veprimin e vetë politik për të mos krijuar kosto, që unë ja u thash më parë, ato vota që nuk kthehen mandate deputetit shkojnë në favor të Edi Ramës dhe në deputet për Edi Ramën. Janë të gjitha hapësirat dhe mundësitë që ne ndërtojmë një strategji elektorale dhe koalicione funksionale. Të paktën sipas kuptimit që kam unë, sipas asaj që kam kuptuar nga zonja Kryemadi dhe dëshirës të zotit Basha për ta mbajtur të unifikuar opozitën. Mund të krijojë probleme kjo në elektoratin e djathtë, që janë në të njëjtën listë me Lëvizjen Socialiste për Integrim, që mund të ketë edhe nga elektorati i majt. Pra ata demokratë, të cilët ndoshta pas 7-8 vitesh në opozitë, mendojnë që ndoshta duhet përfaqësohen, që kontributi i tyre, sepse njerëzit janë edhe pak egoistë, mendojnë që investimi i tyre kaq vite në opozitë ndoshta duhet përkthyer në një farë forme. Shiko, të them sinqerisht, unë mendoj që mbas 8 vjet pushtetit socialist ishte koha e djathtës. Por opozita është kjo që është dhe nuk përjashton as LSI-n as një parti tjetër. Por duhet kuptojmë realitetin në cilin ndodhemi. Kemi pjesë që beson të politika, që është ajo pjesë që thoni ju padyshim shikon interesin e djathtë apo të majt, kemi një pjesë e cila është skeptike në raport me politikën, kemi dhe një pjesë tjetër e cila do një qasje të re politike dhe nuk e shef më majtës apo djathtë. Dhe ideologjitë politike në Shqipëri nuk kanë qenë kaq dominante në debatin politik. Biles personalizimi apo, si themun, një debat rutinor ka qenë më tepër sa debat ideologjik. Çfarë është liberale dhe çfarë është konservatore, ose çfarë është e majt, çfarë është e djathtë në politikën shqiptare. Unë shpresoj që të vim te kjo ditë, që të ravizohen qartë, të gjitha forcat politike sipas identitetit tyre politik dhe pastaj të vinë në funksion elektoral. Por nuk besoj që është kjo kosto, në qoftë se do mirë menaxhohet. Pra kur them që kemi një program të përbashkët qeverisës, që përcakton gjithë hapësirën e veprimit për ta kthyer shoqërinë në rrugën europiane për zhvillimin ekonomik të qëndrueshëm dhe sidomos të përcaktimit drejt raportit me interesat tona kombëtare. Unë e them këtë shpesh, po ju them që jemi në momentet më të vështira të historisë sonë kombëtare. Nëse në fillim të shekullit shqiptarët ishin, si themun, njerëzit ose ishte shekulli shqiptarëve, në marrëdhënie të jashtëzakonshme me SBA-n dhe me BE-n, situata ka ndryshuar në Ballkan. Kemi prezencë peshë më të madhe të Serbisë, të Rusisë dhe rol të Kinës, të cilat nuk janë interesat tona. Prandaj edhe kjo është një pjesë që duhet kthyer në një debat racional dhe një zgjim të ndërgjegjjes sonë politike dhe kombëtare, për të vazhduar pastaj në element tjerë që janë jashtëzakonisht të rëndësishëm për reforma që duhen kryer dhe përfshin element edhe të majt edhe të djathtë. Dhe ne nuk jemi në luksin për të që të përjashtojmë njëri tjetrin. Ne duhet jemi në përgjegjshmërinë për të bashkuar me njëri tjetrin. Mund të kemi dallime, padyshim që kemi dallime. Mund të kemi edhe historira të cilat janë papëlqyeshme, i kemi edhe historitë e papëlqyeshme. Por ajo pyetja e fundit do mendoj që e fundit është kjo, nëse ne bashkohemi, qofte me pjesë tjera të majta të politikës apo kundërshtar historik, po e quajnë në këtë pikpamje, është e pafalshme mos dim të bashkojmë veten tonë. Ka qenë ndonjëherë opsion që secila ose aleat të Partisë Demokratike për të dalë në të gjitha qarqet me kandidatët e tyre, me 140 deputet? Interesi elektoral i Partisë Republikane është dalë në vete, sepse votat që duhen për të nxjerrë një mandat deputeti në koalicion janë barabarta me votat që duhen për të nxjerrë më vete. Dhe ky është historiku elektoral për ta fuqizuar partinë politike. Por në situatën dhe qëllimin që ka vendosur Edi Rama me ndryshimet e kodit, ndryshimet e kushtetutës për ta përçarë opozitën, kjo do krijonte kosto shumë të mëdha. Për shembull, Partia Republikane në Kukës ka pasur 3600 vota, apo 2700, 4000 në Dibër, apo në qargje tjera, të cilat nuk kthehen mandate. Por në momentin kur këto ikin, kalojnë mandat për Partinë Socialiste. Dhe përballë kësaj është një përgjegjësi e qartë politike që këto të mos kthehen mandate për Edi Ramën. Dhe besoj, unë shpresoj dhe besoj që gjithë kolegët e mi ta shikojnë në këtë lloj forme. Zotë Mediu, se ju referuam disa herë gjatë bisedës ndryshimeve në kodin zgjedhor, në kodin elektoral, në fakt një nga ato pika që është pjesë e marrëveshjes që palët politike bën në tryez ishte edhe identifikimi elektronik. Javën e kaluar Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka dërguar një kërkesë parlamentit. Mendoni se do të ketë një efekt në këto zgjedhje? Se do të realizohet, sepse dhe kostoja është e lartë dhe ndërkohë na ka ngelur pak kohë
Edhe sikur ai të... Pra, është një fond i madh i cili pritet me emergjencë që të kaloj, por edhe në qoftë se do t'jetë, a pritet që të ketë efekt? Identifikimi elektronik shmang votimin 2 herë ose votimin familjar. Por efektit analizës i ka pas zgjedhjeve. Ajo që unë do të mendoja që do t'i blente opozitës shqiptare, gjithmonë do t'ishte konkurimi me listat hapura. Që të mos përdore si loj nga Edi Ramës, ky duhet t'ishte qëllimi kryesor i opozitës, sepse kemi që nga 2008 e këtej që diskutojmë. Dhe do jepte mundësi opozitës që krijonte më shumë sinergji, më shumë marrëdhënie, më shumë kompromise brenda për brenda vetes. Edi Rama në mënyrën më të qëllimshme përdor disa deputet fatkeq që skuptuan se çuan, gjasme do të hapte listat për t'i mbyllur ato në favor në interes të vetin dhe për çar shqiptar dhe opozitën. Pra, unë mendoj që nëse opozita do hynte në thelb diskutimit për sistemin, për një sistem me listat hapura, kur t'i jepte më shumë raport dhe interes qytetarit dhe atyre që garonin, do t'ishte shumë herë më mirë për të garantuar zgjedhje lira ndershme dhe suksesin. Kjo nuk ka ndodhur. Votimi elektronik, e përsëris edhe një herë, ka disa element pozitiv, që është mos votimi 2 herë dhe mos votimi familjar. Sot me diu dhe një pyetje të fundit, jemi në kohë vadës, ku po shkojmë? Do të jetë 2021 një vit më i mirë në këndvështrimin tuaj, apo do të jetë një vit më i vështirë duke pasur parasysh të gjitha efektet që Covid-19 ka prodhuar dhe mënyrën se si ne kemi reaguar ndaj kësaj sëmundje? Kriza ekonomike do duhen jo vite, por dekada, thonë ekspertët, që të rikthehemi aty ku ishim. Pra Mira, unë kam qenë pjesë të disa diskutimeve që bëhet në këto Zoom dhe ndërkombëtare të tjerë, dhe nuk dua të jem, do të thënë, euforik, dua të jem realist. Situata me Covidin padyshim që krijon probleme të jashtëzakonshme për ardhmërinë ekonomike. Dhe baza e problemit që kemi ne sot është mungesa e një ekonomie funksionale dhe pastaj mungesa e funksionimit të institucioneve të tjera që lidhen me zhvillimin ekonomik të vendit. Dhe këtu shpresoj që politika ekonomike e opozitës me taksën e sheshtë apo me reforma rregullatore do të ndihmonte në zhvillimin ekonomik të vendit dhe siguria juridike në investimet tuaja. Por po ju them që përveç kësaj Shqipëria ka një problem akoma më të madh, sepse Shqipëria është pa shtet. Nuk kemi gjykata, nuk kemi parlament, nuk kemi qeveri. Dhe në këtë situatë ne duhet patjetër që ta lidhim, do të thonë, funksionimin ton pas zgjedhjeve të 25 prillit me ndërtimin e shtetit. Nëse do kemi një shtet funksional në shërbim të interesave qytetarëve, atëherë ne mund ndërtojmë dhe ekonominë. Nëse do kemi kështu siç e kemi rrumpall, për fatin e keq Covidi, por dhe element tjerë korruptiv, kriminal dhe mos funksional të shtetit, do krijojmë probleme dhe kosto të jashtëzakonshme në vendin tonë. Është gati opozita për ta bërë këtë gjë? Opozita e thash ka kapitale njerëzore dhe kapitale mendimi politik të jashtëzakonshëm. Shfrytëzohen këto kapitale? Besoj që po, por shpresoj që të shfrytëzohen maksimumin e duhur, jo për interes të opozitës, por për interes të qytetarëve. Ka shumë nga këta njerëz, të cilët nuk kanë më pretendime për të qenë në nivelet të caktuara të garës elektorale apo të garës, do të them, qeverisë, të jenë pjesë e qeverisë, por meritojnë vlerësim dhe respekt që të bëjnë kontributor në mendimet e tyre dhe sidomos shumë e vlefshme për gjykimin tim është pjesa atyre të rinjve dhe të rejave që kanë studiuar brenda dhe jashtë Shqipërisë, profesionistë, të cilët tashmë kanë një qasje tjetër në raport me jetën dhe me politikën që na blen neve si shqiptar për të dalë nga kjo zymtia dhe mungesa e shpresës. Edhe diçka të fundit fare, sepse është normale që për një parti politike apo për një grup partish kur jemi afër zgjedhjeve të tregojë një lloj euforizmi edhe për të bindur më shumë qytetarët që janë të sigurt drejt fitores. Dhe në fakt kjo gjë vjet re në zyrtar të lartë të Partisë Demokratike. Është kaq e qartë, le të themi, situata për një rotacion politik apo euforia ndonjëherë dëmton edhe duhet jem pak më me komentar. Pra Mira, shqiptarët e dinë tashmë çfarë është Edi Rama. Edi Rama është një uzurpator dhe uzurpator i shtetit dhe shkatruesi çdo sistemi funksional ligjor dhe kushtetues në vend. Të gjithë e dinë problemet që ka sjell korrupsioni dhe krimi në vend, mungesa e zhvillimit ekonomik. Të gjithë nuk mund pranojnë që kryeministri i vendit të jetë arrogant, të shajë dhe të fyejë çdo që i del përpara. Sepse nuk mundet që një njeri që drejton një shtet për buzë qytetarët e vet. Dhe kjo po ndodh në Shqipëri. Por është e rëndësishme që përballë kësaj situate, në mënyrë që do të shmangim apatin apo bojkotin, ne dim të organizojmë dhe ndërtojmë frymëzimin për interesat e qytetarëve shqiptar. E kemi bërë, besoj që po punojmë. A duhet ta bëjmë akoma më shumë edhe më drejt, padyshim që duhet ta bëjmë. Duket sikur ti gëllon se një fushat kundër Edi Ramës më shumë, domethënë duke sharë Edi Ramën se sa Pra Mira, këtë po të them që shqiptarët e dinë se çfarë është Edi Rama, por duhet dinë shumë mirë se çfarë është opozita.
Çfarë do të ofrojë, çfarë do të ketë ndryshe, duke filluar që nga situata e dimension shoqërinë shqiptare kemi të prekshëm tani, duhet ndërtuar dimensioni tjetër. Dhe për ta ndërtuar këtë dimension tjetër, unë nuk mendoj që mjaftojnë vetëm ne që përrim në përzyrat e partive për të shfaqur thjesht dhe vetëm ne si ardhme. Ka shumë kapacitete dhe mundësi që në jetën tonë politike dhe në jetën tonë qeverisë dhe konkurime elektoral të vinë njerëz të rinj të cilët padyshim do na ndryshojnë dhe neve vetë parët. Të dalim nga i mentaliteti i bërjes politikës vjetër vetëm duke drejtuar gishin karshi njëri tjetrit, por duke parë drejt ardhmes së vendit tonë. Zotim e diur gjithmonë shumë knesi. Faleminderit që ishit në Kuo Vadës. Ne do ndalemi tashmë në një hapësirë të shkurtër reklamash dhe do të rikthehemi në pjesën tjetër të emisionit Kuo Vadës. Do të flasim për COVID-19, për testet e shpejta. Në fakt do të jemi në një intervistë me mjekun Ilir Ali Mehmeti, i cili është një mjek që është duke kaluar COVID-19. Si është eksperienca e tij, pse fillimisht refuzoi që të bënte testimet laboratorike? Të gjithë do të na ndiqni pas pak këtu në Kuo Vadës.